Jam bashkë me Valbona Selimllarin dhe Ardit Çunin. Përshëndetje dhe ç'ne ju dy bashkë. Nuk e di. A u takuat rastësisht apo? Nuk takuam rastësisht, por ne kemi shumë gjatë njëri tjetrin. Në vërtet? Se pyetja që kështu çik si me spec. Po. A juve gazetarët Fitoren nuk s'ma rini dha, dot. po atë i gjan jemi. Thua ti fitorja varesh vetëm nga unë, e kupton? Pse s'ja dhe? Ky sikur, ë? Pse s'ja dhe pikë? Ky ishte super, më ishte yll. Po lëre tani ato kompromise të caktuara, apo isha ka. Tregom cila këngë e Fifit ju pëlqen më shumë me që jemi për Fifin sot këtu. O po unë atë që një nga ato që dëgjoj më shumë makinë është mbarova pas Mos teje. atë do thoja edhe unë. Tani ti do thush një tjetër se i di besoj, më mirë. Psikopatja. Do na këndosh pak Marovën? E tani li mos Ja, më fusin të ki- Jo. Po Refren. Refren, shiko. Unë po si bëra gjërat siç duhet, nuk i bëj fare. Po një refren po të kërkoj. Se Marova mas teje, ndihmon edhe Arditi. Mas teje, u tërbova, mas teje, vetën harova, mas teje, prek ma shpirtin nëse do ti teje. Që sa bukur po këndojshe. Faleminderit për kohën. Natën e mirë.